Shikues të ABC News, ju përshëndes të gjithve, unë jam Fabela Hoxha, të timi së bashku për gjatë tyre minutave për të përcjell zhvillimet më kryesore të ditës së sotme. Do ta nisim këtë transmetim me një ngjarje të rëndë që ka ndodhur në rrugën Rubik Milot, pjesë e rrugës së kombit. Dy automjete janë përplasur dhe fatkeqësisht një efektiv policie ka ndërruar jetë, ndërkohë që drejtuesi i mjetit tjetër, i cili është një shtetas nga Mali i Zi, është plagosur dhe ai ndodhet në spital për të marrë ndihmën e durë mjekësore. Për të kuptuar më tepër si ka qenë dinamika e këtij aksidenti, ne do të kemi një komunikim të drejtë për drejtë me kolegun Gjergj Figuri. Gjergj, të përshëndes, të lutem informacionet më të fundit që ke për këtë ngjarje dhe si ka ndodhur përplasja e dy automjeteve, cili ka qenë shkaku? Përshëndet e Fabiola, në fakt 52 vjeçari Gzim Lazri sapo kishte lënë shërbimin e tij në komisariatin e policisë Arrëshenit dhe ishte duke u kthyer drejt banesës së ti që ndodhet në qytetin e Rubikut dhe ndërsa kthej një automjet tip Chevrolet që drejtohej nga një shtetas malazez me pasaport amerikane i cili udhëtonte në drejtim të Kosovës ka hyrë në një parakalim të gabuar dhe për shkak edhe të shpejtësisë së lartë ka goditur ball për ball automjeti tip Benz që drejtohej nga efektivi i policisë dhe për pasoj 52 vjeçari ka humbur jetën në mënyrë të mjerëshme ndërkohë për këtë ngjarje është dashur edhe ndërhyrja e policisë rrugore, pasi gjithë trafiku është bllokuar për rreth 2 orë dhe është dashur devijimi përgjatë aksit të vjetër Rubik Milot në mënyrë që të vijonte lëvizja e mjeteve. Sigurisht që ka nisur edhe hetimet pasi shtetasi malazez është plagosur dhe është dërguar në spitalin e Mirditës ku ndodhen në mbikëqyrjen e bluzave të bardha të këtij spitali dhe ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Ndërkohë po vijojnë edhe hetimet e tjera pasi bëhet fjalë për një segment që në fakt ka një vit të drejtë në lëvizje, por që duhet se nga ana e shtetasit malazez nuk është marrë në konsiderat kjo pjesë dhe është futur një parakalim të gabuar. Kjo ka bërë që më pas të ketë për balë automjetit tip Mercedes-Benz që drejtohej nga 52 vjeçari Gzim Lazri edhe e ka goditur atë në pjesën ballore, ndërkohë që vetë drejtuesi i Chevroletit ka marrë lëndime më të lehta për shkak se edhe automjeti që përdorte efektivi i policisë nuk ka qenë një automjet i mirë që mund të kishte më tepër siguri për të duke i shkaktuar edhe vdekjen. Sigurisht që tashmë pritet edhe realizimi ekspertizës nga policia rrugore për të përcaktuar sakt dinamiken, por edhe për të përcaktuar se cila ishte shpejtësia me të cilën lëvizte shtetasi malazez me pasaportë amerikane në fakt edhe megjithatë Gjergj, po të shohim edhe pamjet, përplasja duket që ka qenë vërtet e fortë nisur edhe nga dëmi që ka psuar makina që drejtoj nga 52 vjeçari efektivi policisë, ja në këto momente në fakt imi duke transmituar pikërisht makinën e ti. Me aqë sa nga hetimet e deri tanishme, drejtuesi i automjetit, pra shtetasi malazez, ka qenë në efektin e ndonjë alkoli, apo pije narkotike, apo thjesht ka qenë duke drejtuar mjetin me shpejtësi për shkak të arsyeve të tjera? Në fakt, nuk është konfirmuar që ka qenë në efektin e alkoolit apo lëndëve të tjera narkotike, por që segmenti rrugor në fakt nga Miloti deri në Rrëshen për shkak se është, le të themi, një segment vetëm me dy kursi rruge, jo si pjesa tjetër e autostradës, përdoret në fakt edhe nga drejtuesit e mjeteve për të mështuar shpejtësinë e tyre. Dhe në fakt për gjatë këtij segmenti, një pjesë e konsiderueshme drejtuesve të mjeteve lëvizin me shpejtësi tej normave të lejuara dhe jo në pakrasje janë bërë burim aksidenti me pasojë edhe të rënda. Në fakt, duket se pikërisht ky segment, pavarësisht se ka pushpamje, për të gjithë drejtuesit e mjeteve nuk merret në konsiderat. Pra, se do të pyesja në fakt Gjergj, është një segment që e ka gjithçka në rregull, do të them fushpamjen, sinjalistikën rrugore. Është gjithë sinjalistika rrugore dhe pavarësisht se në një pjesë të konsiderueshme ka vija të pandërprerë, çfarë do të thotë se nuk lejohet parakalimi, kjo nuk shërben në fakt si motiv që drejtuesit e mjeteve të respektojnë ata. E për këtë arsye në shumicën e rasteve pikërisht shkaku i aksidenteve, shpejtësia te normave e lëvizjes, te normave të lejuara dhe mos respektimi i rregullave të qarkullimit rrugor që ka të bëjnë konkretisht
në respektimin e sile analistikës, kryesisht vjetë bardat pandërprerë ku nuk lejohet para kalimi. Kjo për shkak se ky segment, duke patur edhe një fluks të lartë të lëvizjes, pikërisht në këtë periudhë, e bën të pamundur që parakalimet të kryhen në mënyrë të vazhdueshme deri në nga Miloti deri në Rrëshën aty ku pas e gjithë segmentin ndahet në dy pjesë të tjera dhe është më lehtë lëvizja drejt Kosovës konkretisht. Pra në pak duhet që policia e qarkullimit rrugor të autostradave pavarësisht se në disa raste dhe në dy pika vendos me raste edhe për qëndrim të policisë pikërisht për të identifikuar automjete dhe drejtues automjete që lëvizin duke mos respektuar normat e lëvizjes apo edhe duke patur një shpejtësi të lartë, duket se nuk ka ndikuar në uljen e numërit të aksidenteve dhe nuk ka ndikuar në ndërgjësime. Çka do të thotë duhet pikërisht, duhet ndërgjësime edhe vetë drejtuesve të automjeteve pasi shpejtësia vret sikundër ndodhi edhe në këtë rast duke marrë jetën 52 vjeçarit efektiv i policisë. Ndërkohë qëndrojmë pak tek viktima Gjergj, ku shërbente, çfarë pozicioni kishte në polici, më tregu pak më tepër rreth punës së tij, pozicionit të tij në polici. Ai ishte një oficer i policisë në komisariatin e Rrëshenit dhe në fakt e ushtronte këtë detyrë prej shumë vitesh tashmë dhe ka qenë një efektiv që përgjithsisht konsiderohet një tip i qetë dhe një person që normalisht lëvizte në mënyrë të vazhdueshme nga Rubiku në drejtim të Rrëshenit dhe Anasjelltas për të shkuar në shtëpi dhe sigurisht për të rikthyer në punë. Ka qenë dhe ashtu si që raportojnë edhe ato që ka njohur qoftë banorët e Rrëshenit dhe Trobikut, por edhe kolegët e ti, nuk ka qenë një person që drejtonte automjetin jashtë kujdesit e ti, pra në mënyrë të vazhdueshme, pra ishte shumë i kujdesshëm në drejtimin e automjetit, por kjo nuk ka mjaftuar pasi në fakt shkak për vdekjen e tij është bërë një tjetër drejtues automjetit që ka lëvizur duke mos respektuar jo vetëm shpejtësinë, por edhe sinjalistikën, e cila solli për plasin e fort kokë të dy automjeteve që patkesisht për shkak se automjeti i drejtues i efektivit të policisë nuk ishte. Po Gjergj, ndërkohë pas i shkartoi vdekjen pasi gotica që ka marrë vendi ka qenë më e madhe. Gjergj, unë të falenderoj për këtë raportim të drejtë për drejtë dhe informacionet që përcolle rreth këtij aksidenti ku i mori jetën një efektivit të policisë. Ndërkohë, ne do të ndalemi në të tjera zhvillime, do të kemi një lidhje me kolegen Gjensila Kodra, pasi janë tre efektiv policie të cilët janë arrestuar me urdhër të Agjencisë së Mbikëqyrjes Policore. Për të mësuar më tepër arsyet dhe shkaqet që çuan në arrestimin e tre efektive të policisë në Vlorë dhe në Fier, na e tregon në këtë moment Gjensila Kodra. Gjeni të përshëndes, kush janë këta efektivë policie dhe çfarë shkelje kanë kryer ata që më pas ka sjellë edhe arrestimin e tyre? Përshëndetje Fabiola, policia ndjes policia në qytetin e Elbas, ndjes në qytetin e Vlorës, por edhe në qytetin e Fierit, në bashkëpunim edhe me Agjencinë e Mbikëqyrjes Policore, kanë arrestuar tre punojës të policisë, dhe konkretisht dy në Vlorë dhe një në Fier, konkretisht ai i Fierit është punojës i policisë rrugore dhe dy të Vlorës të forcave Shqiponja për akuzat e korrupsionit, shpërdorimit të detyrës, dhe përveç atit të Fierit në fakt, ka akuz edhe dy oficerët e Shqiponjave atë të falsifikimit të dokumentave. Dhe konkretisht, të tre këta punonjës nuk kanë lidhje në fakt me njëri tjetrën, por dy punonjësit e policisë të Vlorës, ata të Shqiponjave, ditën e djeshme, pas ditën e djeshme në fakt në një nga segmentet në Vlorë, në qytetin e Vlorës, kanë ndaluar dy shtetas holandez dhe kanë falsifikuar, si pas Agjencisë së Mbikëqyrjes Policore, kanë falsifikuar dokumentet dhe konkretisht masat administrative ku duhet t'i vendose gjo për shkelje të qarkullimit rrugor dy shtetasve holandez. Këta dy të fundit në fakt kanë kallëzuar po ashtu
në policinë e Vlorës edhe rastin konkret të korrupsionit të dy punojësve të policisë. E konkretisht, duke ju referuar burimeve, mësohet se dy personat e arrestuar në Vlorë, dy punojësit e policisë, ata të forcave Shqiponia, janë Eldo Shyti dhe Granit Nuraj. Ndërkohë që ka nga verifikimet, por edhe nga deklarimet që dy shtetasit holandez kanë pohuar për policinë e Vlorës dhe më pas për agjencinë e mbikëqyrjes policore, ka rezultuar se dy punojësit e policisë u kanë marrë atyre shumën prej 30.000 lekësh të reja me argumentin se do të paguanin ata masën administrative, pra gjobën për shkelje të rregullave të qarkullimit rrugor. Por, si pas fjalve që dhe pretendimin që dy punojësit e policisë i kanë dhënë shtetasve holandez, pretendonin se po i favorizonte këta të huaj për të mos u pezulluar lejen e drejtimit për shkelin që kishin kryer. Në këto kushte, mbi bazën edhe të verifikimeve që janë bërë dhe për verifikime që ka rezultuar se dy punojësit e policisë konkretisht ata të Shqiponjave në Vlorë kishin marrë shumën e parave, ju ka nisur tashmë, pas arrestimit sigurisht, ju ka nisur tashmë hetimi për tre akuzat, korrupsion, shpërdorimi detyrës dhe falsifikimi i dokumentave. Ndërsa, punojësi tjetër i policisë në Fierë, konkretisht trup shërbimi të trafikut urban, bëhet me dije se është personi arrestuar Klisman Çela. Ky punojës policia akuzohet për shpërdorim detyre dhe korrupsion dhe nga verifikimet ka rezultuar se në rastet të ndryshme, në rastet të përsëritura ndaj personave dhe qytetarve të ndryshëm, e konkretisht ju ka marrë shumë atë ndryshme parash në mënyrë që të mos i gjobiste për shkeljet që qytetarët e konkretisht shoferët, drejtuesit e automjeteve, kryenin në momentin që pikaseshin nga ky punojës në momentin që ishte në krye të detyrës. Në këto kushte, të tre këta punojës policia janë arrestuar, duke e çuar tashmë vetëm në 2 muajt e fundit, në 10, numrin e personave apo numrin e oficerve të policisë të arrestuar në qytete të ndryshme të vendit e kryesisht vepra penale për cilën ata akuzohen është korrupsioni dhe shpërdorimi i detyrës. Ndërkohë, Gjen, ne do të flasim bashkë edhe për një tjetër ngjarje, sikundër është dalja përpara gjykatës një pjesë të arrestuarve, me them një pjesë pasi numri të arrestuarve në mega operacion zhvilluar 2 apo 3 ditë më parë në Republikën e Shqipërisë është shumë i madh dhe dalja e tyre për mas sigurie do të bëhet në ditë të veçanta. Sa persona dalin sot? Sa persona njën sot me masën e sigurisë? Po, Fabiola, në fakt janë 61 persona të cilët kanë dalë ditën e sot me qenorët e para të mëngjesit në gjykatën penale të Tiranës për t'u njohur apo për t'u komunikuar masa e sigurisë e vendosur më herët në mungesë, konkretisht pritet për t'u parë nëse prokuroria apo edhe gjykata ka kohën e mjaftueshme ditën e sot me për të verifikuar të 61 personat apo do të spostohet një pjesë e këtyre personave ditën e nesërme. Por gjasa janë, si pas të dhënave që kemi mundur sigurojmë që ditën e sotme të mbyllet masa për 61 personat e tjerë të arrestuar nga operacioni koduar Tempulli që ushtri në fakt në të gjithë vendin, por këta persona janë vetëm për qarkun e Tiranës. Dhe konkretisht nga 112 masa që u vendosën vetëm për Tiranën, u ekzekutua 90 prej tyre. 29 dolën ditën e djeshme për masë sigurie që u lanë masë sigurie arrest me burg, ju komunikua dhe i herë kjo masë vendosur në mungesë, ndërsa ditën e sotme është parashikuar për 61 të tjerët. Dhe konkretisht, për sa i përket veprimeve dhe kërkesave të prokurorisë, duke qenë se vijon të jetë ende çështja dhe kjo seancë të mbahet me dyert të mbyllura në fakt për shkak edhe të numrit të lartë të personave që ndodhen në qeli dhe të arrestuar dhe konkretisht nga këta 61 persona, prokuroria ka kërkuar 58 masa arresti me burg për këta 58 për 58 prej personave që ndodhen tashmë në sallën e gjyqit për t'u njohur me masën e sigurisë dhe për tre të tjerët dhe konkretisht janë dy vajza, dy gra dhe një i moshuar 71 vjeçar mas me lehtë sigurie dhe konkretisht për të moshuarin 71 vjeçar është kërkuar masa e sigurisë arrest në shtëpi, ndërsa për dy gratë e tjera masa e sigurisë më e lehtë është 1 për
detyrim paraqitje dhe një arrest në shtëpi. Pritet për të parë në fakt se cila do të jetë vendim ose më saktë cili do të jetë vendimi përfundimtar që do t'i japë gjykata e Tiranës, nëse do të konfirmoj edhe një herë po të njëjtat masa, pra 58 arrest në burg dhe 3 të tjerat me masë më të butë sigurie, apo do të ketë në një ndryshim në saj edhe të deklarimeve që do të jepen në sallën e gjyqit. Por ajo që kemi mundur të mësoj, jo, do të fakt të pyesja pak lidhje me hetimin, nëse kemi mundur të mësoj detaje të tjera sa i përket hetimeve për këtë grup kriminal. Në fakt, Fabiola, përsa i përket 90 personave të arrestuar, po nga 112 masat në total, në fakt që ishin vetëm në Tiranë, nga 296 janë total në të gjithë vendin, mësohet se vetëm për Tiranën janë të ndarë, këta antarë, në fakt të arrestuar dhe të tjere të shpalur në kërkim, janë të ndarë në 7 grupe të cilat mereshin me shpërndarjen e lëndës narkotike, u sekuestrua një sasi droge po ashtu, e cila edhe në doza, por edhe kokain, heroin dhe kanë abis, ndërkohë që u zbulua nga agentët e antidrogës edhe një lloj i ri droge, mund themi ajo në formë gelatine apo kanabis lampe i ardhur nga Kanadaja. Pikërisht një nga persona që sillte këtë lëndë narkotike është ditën e sotme në gjykatën e Tiranës për të njohur me masën e sigurisë. Mësohet se bëhet fjalë për Elgert Gjoni, ai është personi që ka siguruar këtë lëndë narkotike, dozat e të cilave ishin tepër të forta në krahasim me kanabisin që mbillej apo që kultivohej në vendin ton, dhe një dozë tillë që binte nga Kanadaja kryesisht me post, në fakt shitej deri sipas përgjimeve, por edhe rasteve që policia ka bërë blerje të stimuluara me agjent të stimuluar, shitej kjo lëndë narkotike ardhur nga Kanadaja prej tij, në fakt me persona të tjerë, bashkëpunëtor të tjerë që ende po verifikohen nga ana e policisë kush janë këta, shitej deri në 100 euro. Në një nga përgjimet në fakt ka rezultuar se ai Elger Gjoni flet me persona të tjerë kryesisht në Instagram. Në Instagram bëhet edhe porosia, mund të themi, që Elger Gjoni bënte me personat e tjerë, madje në disa raste ka rezultuar se edhe punonjësit e policisë, të cilët mereshin me blerjet e stimuluara, mund të themi, kanë komunikuar me këtë person, me Gjonin, në rrjetin social Instagram. Bazën ai e kishte në zonën e Unazës së Re, por më pas shpërndarjen e bënte në zonat të ndryshme tek klient të ndryshëm. Kjo ishte një dozë në fakt ndryshe nga kanabisi i mbjell në territorin shqiptar, por si pas verifikimeve në fakt rezultoi se vinte me post nga Kanadaja dhe popunohet për të identifikuar bashkëpunëtorët e tjerë të Elger Gjonit. Drisila Kodra, të falenderoj për këtë raportim dhe për detajet që përcolle sa i përket të dy ngjarjeve, qoftë për arrestimin efektiv të policisë, por edhe për detajet rreth mega operacionit ku sot dalin në gjykatë disa prej të arrestuarve. Faleminderit, Gjen. Ndërkohë, po në gjykatën, po personat të cilët janë arrestuar në kuadër të mega operacionit të shtrirë në disa qytete të vendit, në Vlorë do të dalin sot për të njohur me masën e sigurisë 12 prej tyre, kanë dalë në fakt dhe janë në seancë sigurie për të njohur me masat e caktuara nga togat e zeza, do të kemi më tepër informacione në një lidhje drejt për drejt me kolegun Elton Ika. Elton, të përshëndes, vion seanca gjyqësore, çfarë masa janë caktuar për 12 personat e tjerë tashmë të arrestuar në këtë mega operacion? Masa sigurisë në gjykatën e Vlorës është duke u zhvilluar ende, nuk ka ende një vendim nga gjykata e Vlorës për të arrestuarit e parë, të cilët kanë dalë sot për masën e sigurisë në gjykatën e shkallës së parë të qytetit të Vlorës. Janë personat e parë të cilët janë sjellur rreth orës 9:00 të mëngjesit në gjykatën e Vlorës, ndërkohë që seanca është duke vijuar tashmë në ambientet e gjykatës me gjyqtare Lidhja Silmati që drejton këtë seancë sot, ndërkohë të pak në informacionin që kemi marrë, do të zhvillohet edhe ditën e diel një tjetër masë sigurie për 18 persona të tjerë të cilët pritet të mbrin ditën e nesme në gjykatën e Vlorës. Për sa i përket personave të arrestuar sot, u përfol për 12 masa, në fakt janë në 10 persona brenda, ndërsa për dy të tjerë bëhet fjalë për dy femra të arrestuar të cilat kanë marrë ndoshta ose janë lënë në këto gjysmë përpara, për vetë fakti sepse bëhet fjalë për një
vajzë të mitur dhe për një tjetër që është nën me fëmijë të vogël. Pra, 10 masa do t'i jepen pikërisht sot në gjykatën e Vlorës. Ka dalë mbrojtja për 5 personat e parë, ka bërë pra mbrojtja avokatëve pretendet e tyre apo kanë folur për 5 personat e parë, ndërkohë që është duke vijuar tash mbrojtja edhe për 5 personat e tjerë, ndërkohë që për masën e sigurisë do të dalë gjykata do të shprehet për të gjithë personat e shoqëruara por si sot në gjykatë një herë azi. Nëse i referohemi operacionit Tempull, të paktën nga informacionet e fundit të policisë, në gjithë qarkun e Vlorës rezultojnë 87 persona të arrestuar. Pra, në të gjithë qarkun e Vlorës, jo vetëm në Vlorë, por duke përfshirë edhe Sarandën apo edhe Selenicën dhe zonat e tjera që janë pjesë e qarkut të Vlorës. Ka sekuestrim të lëndëve narkotike si kanabis sativa, kokainë, shuma monetare që shkojnë deri në rreth 180 milion lekë të vjetra, 38.000 euro apo edhe shuma në dollar rreth 110 dollar, ndërkohë që ka të sekuestruar edhe armë zjarri, pistolet, municion, por edhe droga sintetike. Normalisht do të mësojmë pak më vonë Fabiola kur përfundoi edhe seanca në gjykatën e Vlorës edhe çfarë është vendosur për të arrestuarit e parë, të cilët kanë mbritur miqësinë e sotëm në gjykatën e shkallës së parë të Vlorës. Eltonika, të falenderoj për këtë informacion, sigurisht jemi në kontakt sa po të ketë edhe të reja nga kjo seancë gjyqësore në Vlorë, po ashtu ditën e djeshme në këtë gjykatë u vendos edhe masa e sigurisë për 51 vjeçarin nga Lezhë, i cili u kap ditën e mërkurë me 4 mina me telekomand. Petrit Ndoi nuk ka dhënë asnjë deklarim në seancën e zhvilluar me dyert të mbyllur, ndërsa avokati i tij ngriti pretendime se 51 vjeçarit i është ngritur kurth. Petrit Ndoi, i cili u kap me 4 mina në makinë pak ditë më parë në Vlorë, do të mbetet pas hekurave deri në përfundim të hetimeve. Ndaj 51 vjeçarit u vendos të premten masa e sigurisë arrest në burg. Në seancën e zhvilluar me dyert të mbyllura në gjykatën e Vlorës, Ndoi ka heshtur, duke mos ju përgjigjur pyetjeve në lidhje me lëndën eksplozive që mbante me vete. Pas dhënies së vendimit, avokati ngriti pretendimin se Petrit Ndoi i kishin ngritur kurth. Sipas tij, 51 vjeçari është agent imobiliar dhe ishte duke udhëtuar drejt Ksamilit për të takuar një klient. Në Komisariat e Policisë Vlorë ka deklaruar që nuk ka lidhje me veprën që i atribuohet. Pretendon se është vitur një kurth nga bashkautorës e bashkëpunëtorët të policisë apo të njëjtur ti do ta vërtetojmë gjatë hetimeve. Ka deklaruar që diku në vorë nëpërmjet një bashkëpunëtori ka marrë qesën përmbajtjes sis nuk dinte se çfarë kishte brenda. 51 vjeçari banues në Lezhë u arrestua në flagrant nga efektivët e policisë ditën e mërkurë. Lënda eksplozive e pajisur me aparat celular dhe me kapsolla detonator e programuar për shpërthim në distancë u gjetë fshehur në kroskotin e makinës që lëviste Ndoi pas një kontrolli të imtësishëm që ushtruan efektivët. Policia ka dyshime se minat do të përdoreshin në një ngjarje kriminale. Ende nuk dihet nëse 51 vjeçari banues në Lezhë kishte shkuar në Vlorë për ta kryer vetë ngjarjen apo minat që kishte fshehur në makinë ishin porosi për personat të tjerë. Ndaj Petrit Ndoi janë ngritur akuzat mbajtja pa leje dhe prodhimi armëve shpërthyese dhe municioneve. Polici Ludian Zeimi që vrau kolegun e tij brenda komisariatit nr. 3 në kryeqytet u dënua me 35 vite burg nga gjykata. I ri u kishte thënë se e qëlloi efektivin pasi nuk mund të duronte bullizmin prej tij. Gjykata e Tiranës ka dënuar me 35 vite burg Ludian Zaimin, të riun që vrau kolegun me armën e shërbimit, brenda ambienteve të komisariatit nr. 3 në Tiranë. Ngjarja e rënë ndodhi në maj të vitit të kaluar, kur efektivi policisë, Ludian Zaimi, qëlloi për vdekje me armën e shërbimit kolegun e ti, Qaur Salia, si 55 vjeç. Pas arestimit, Zaimi deklaroi përballë hetuesve se gjithçka ka ndodhur për shkak të sjelljeve të përsëritura të viktimës. Ai pretendonte se 55 vjeçari Saliasi vazhdimisht dhe në të njëjtën kohë bullizonte. Ludian Zaimi u gjykua në masën e arrestit me burg, edhe pse avokati i tij mbrojtës pretendonte mas më të lehtë sigurie, me argumentin se i riu vuante nga problemet të shëndetit mendor. Ishte prokuroria e Tiranës që kërkoi dënimin me 35 vite burg për Zaimin, pasi akuzonte atë për vrasje të punojësve të policisë.
Mediat greke kanë publikuar pamjet e vrasjes së 39-vjeçarit shqiptar në Greqi. Autori, 68-vjeçar, e qelloi me pushkë nga një distancë afërt pas një sherri për parkimin e makinës. Banorët e zonës e përshkruan autorin si njëri problematik dhe konfliktual. Këto pamje tregojnë momentin makabër kur një 68-vjeçar në Pire të Greqisë qëllon me pushk dyherë mbi 39-vjeçarin shqiptar të identifikuar si Brigen Limka, babai i tre fëmijëve. Sipas asaj që shkruajnë mediat në vendin fqinë, dy personat patën një debat fort përpara një parkingu me pagesë ku punonte edhe shtetasi shqiptar. Pas debatit autori raportohet se iku në shtëpinë e tij, mori pushkën dhe fillimisht 68-vjeçari e ka qelluar viktimën disa metra larg tij. Në momentin kur 39-vjeçari bie në tokë, autori afrohet dhe e qëllon përsëri në kokë. Brigen Limka u dërgua me njëherë në urgjencë, por nuk arriti të mbijetoj plagëve të marra. Sipas dëshmitarve, pasi kreu krimin e rënd, 68-vjeçari ka përtitur duke thënë barova me ty. Tani barova punë me ty. Autori u largua me njëherë për në banesën e ti, por më pas vendosi të dorëzohet në polici. Dëshmitarët e zonës tregojnë për mediat helene se 68-vjeçari ka qenë një person problematik teksa ka pasur debate të shpeshta me viktimën. Autori krijonte vazhdimisht probleme në parking, kishte një problem me parkimin sepse banonte pikërisht sipër. Ai jetonte vetëm, e dëgjuam viktimën duke thirrur për ndihmë dhe më pas dëgjuam të shtënat. Ai thirri fëmijët nga parkingu ngjitur, pati dy të shtëna. Viktima ka tre fëmijë të mitur, ajo që pash ishte tronditse. Mediat greke shkruajnë se debati mes dy personave kishte nisur pasi 68-vjeçari ankohej për zhurmën që krijoi në parkingun poshtë shtëpisë së tij. Autori i krimit nuk kishte makinë dhe sipas fqinjve ai konsideronte parkingjet të jashtëligjshme pas një aksidenti që kishte pasur me makinën e tij 2 vite më parë. Mirë, shkëputemi për pak, rikthehemi më pas në studio me të tjera zhvillime. Mirë, jemi rikthyer në këtë transmetim të drejtë për drejtë, do flasim pak për zjarrin që ra dy ditë më parë në katin e fundit të një pallati në kryeqytet dhe sipas hetimeve të deri tanishme dyshohet se zjarri ka nisur për shkak të një shkëndije elektrike në kondicionerin pikërisht të banesës e cila ndodhet në katin e fundit. Megjithatë, grupi hetimor vijon të shkojë në vendin e ngjarjes për të mbledhur dhe për të grumbulluar sa më shumë prova për të përsaktuar saktësisht se kush e shkaktoi zjarrin, zjarri i cili në fakt shkatroi pothuajse plotësisht tre banesa, por ka shkaktuar dëmtime edhe në banesat e tjera. Do flasim pikërisht për këtë ngjarje dhe do të kemi një lidhje të drejtë për drejtë me kolegen Gerta Vasku. Gerta, të përshëndes, je sërish sot në palatin ku pak ditë më parë, dy ditë më parë ra zjarri. A mund na tregosh pak më tepër rreth hetimeve që po vijojnë se deri ku kanë arritur dhe çfarë kanë zbuluar hetuesit dhe nga ana tjetër, ti padyshim ke biseduar edhe me banorët, të cilët në natën e parë janë larguar nga palati për shkak se ende nuk ishte qetësuar situata. Çfarë thon ata? Të përshëndes Fabiola, banorët e pallatit ende nuk lejohen të futen në banesat e tyre dy ditë pas rënjes së zjarrit. Ditën e sotme policia ka vendosur gjithashtu dhe një perimetër sigurie pasi punonjësit e bashkisë kanë ardhur mëngjesin e sotëm për të pastruar inertet përreth pallatit, duke qenë se përbënde rrezikshmëri për shkak se shumë inerte bien nga katet e fundit të pallatit, të cilat u përfshin nga flakët. Gjithashtu këtë mëngjes pak minuta më parë kanë bërritur sërish në pallat grupet e akt ekspertizë. Ne kemi mësuar se ditën e sotme ata do të punojnë për të vlerësuar mbi dëmet e shkaktuara, por edhe për strukturën e pallatit, për kolonat, për shkak se për më shumë se 3 orë disa nga katet e pallatit kanë qenë nën flakë dhe kjo kërkon për vlerësim se si është struktura e pallatit dhe a mund të jetë ajo më pas e banueshme. Banorët vijojnë të qëndrojnë jashtë ambienteve të pallatit në pritje të një konfirmimi për të futur në banesat e tyre. Në këtë pallat Fabiola jetojnë 69 familje. Mëngjesin e sotëm banorët që jetojnë në shkallën tjetër të pallatit, e cila nuk u përfshin nga flakët, janë rikthyer në banesat e tyre, ndërsa 43 familje, të cilat banojnë në shkallën e pallatit, e cila u përfshin
nga zjarri 2 ditë më parë ende nuk lejohen të futen në banesa. Ata janë futur vetëm pak ditën e djeshme për të marrë sendet e tyre personale dhe më pas janë larguar, ndërsa në pallat vijojnë të qëndrojnë ekspertët për të vlerësuar dëmet, por edhe për punuar gjithashtu edhe për të zbuluar shkakun e rënjes së zjarrit, ndërkohë që nga ekspertiza paraprake ne kemi mësuar që zjarri mund ta ketë shkaktuar një shkëndije elektrike në kondicionerin e banesës të katit të 8 të këtij pallati dhe më pas flakët janë përhapur në katet e më poshtme. Dyshohet se ka qenë veshja për polesteroli e fasadës së pallatit çka ka sjellë më pas përhapjen e zjarrit në katet e më poshtme duke shkaktuar dëme, duke shkatruar në fakt tre banesa të këtij pallati dhe duke shkaktuar gjithashtu edhe dëmtime të pjesme në të paktën 12 apartamente të tjera. Ndërkohë, sa i përket vetë banorëve ose pak të banesave që janë dëmtuar, çfarë thonë banorët? A kanë marrë ndoshta premtim për rimbursim për dëmet që atyre u janë shkaktuar ose dikush që cilën mund të bëjë një rikonstruktim të gjithë pallatit? Çfarë premtimesh kanë marrë ata? Banorët janë në pritje të përfundimit të gjitha hetimeve dhe të punës të grupeve të ekspertëve. Ka banorët të cilët preferojnë që të marrin edhe ekspert privat për të vlerësuar dëmet e banesës së tyre, ndërkohë që pjesa më e madhe e banorëve janë në pritje të një përgjigje se çfarë do të ndodhë me banesat e tyre dhe nëse do të ketë një dëm shpërblim për zjarrin që u shkaktuar duke dëmtuar duke shkaktuar dëme të konsiderueshme në apartamentet. Ndërkohë, personi në fakt pronari i banesës Kura dhe zjarri, ai është marrë në pyetje besoj edhe nga grupi i hetimor, çfarë ka treguar ai? Po, zjarri fillimisht ra në katin e fundit të këtij pallati, pra në një apartament dubleks, në pronësi të një mjeku. Fillimisht më njëherë pas rënjes së zjarrit ai është shoqëruar në polici, është marrë në pyetje, gjithashtu edhe administratori i pallatit janë marrë në pyetje. Ata janë pyetur nëse ishin në dieni të ndonjë defekti, ndërsa në deklarimet e tyre kanë thënë se nuk kanë pasur probleme me pajisjet elektrike në banesën e tij dhe më pas është lënë lirë. Gjithashtu në pyetje Fabiola janë marrë me njëherë pas shuarjes së flakëve edhe banorët e pallatit nëse kishin dieni për ndonjë defekt që mund kishte në pajisjet e tyre elektrike në banesa. Gerta Vaskun, të falenderoj për këtë raportim dhe detajet që përsëritën të lidhet drejt për drejt. Faleminderit. Por, në fakt është polisteroli, materiali për veshjen termoizoluese të pallatit, i cili sipas ekspertëve ndikoi në përhapjen e shpejtë të flakëve në ndërtesën Kurazjari, inxhinieri Arben Meçi ndërkohë garanton se flakët nuk kanë shkaktuar dëme në strukturën e ndërtesës, e cila vazhdon të mbetet e sigurt. Inxhinieri Arben Meçi thotë se zjarri në pallatin 9-4 pranë ish-parkut të autobusave u përhap vetëm për shkak të materialit termoizolues që objekti kishte si veshje jashtë, polisterolit. Me që tha se ky material është lehtësisht i djegshëm nëse nuk izolohet nga një material tjetër rezistent, dhe duke nisur nga ngjarja duhet të ketë një rregullore për përdorimin e tij. Më thënë, aji është një defekt i riparushëm, tani nuk përbën, dhe është një defekt ka kosa riparimin, ajo që mësohet nga ky rast, ka të bëj me përdorimin e materialeve termoizoluese në strukturat tona ndërtimore. Dhe më tepër, ky rast do të jetë mesazh për të marrë masat për sigurinë ndaj zjarrit, jo vetëm tani tutje, por dhe strukturave që janë ndërtuar deri në këtë moment. Të gjitha kapotat që janë termoizoluese në Shqipëri, po të njënë Tiranë, të gjitha bëhen me këtë material. Çka do të thotë që kjo situatë e prodhuar verë para një detyrimi ekspertët për të përsaktuar cilat do t'jetë detaj arkitektonik i përdorimit të këti materiali. Sepse përdorimit të materiali në parim nuk përbën gjithë mund në rezikshmëri. Por në kushtet të caktuara, detaj arkitektonik imponon djegjen e tia dhe një kohësishtë pa mundësin e shuarjes. Me që tha se zjarri i fasadës nuk ka deportuar dirë në brëndësit të strukturës së palatit, çka do të thotë se nuk kemi të bëjmë me cënim të sigurisë së këti palati nga zjarri. Ishte djegje thjesht një materiali hidrokarburi i cili natyrisht në djegjen e vetë prodhove tymra shumë dhe do kryej procesin nga fillimi deri në fund, por nuk janë temperatura ato. Ata nuk kanë shkrirë lamarinën që vishte objektin, jo më të shkrirë konstruksionin. Në palatin e rrugës Ali Butka jeton 69 familja,
dërsa 3 apartamente u shkrumbuan totalisht dhe një pjesërisht nga flakët e zjarrit. Edhe në Korçë, ku në kuadër të operacionit Tempulli pati disa persona të arrestuar në mega operacionin e zhvilluar në disa qytete të vendit për personat e cilët shpërndanin lëndë narkotike. Ditën e sotme atje në gjykatën e Korçës po zhvillohet seanca për të njohur me masat e sigurisë një pjesë të arrestuarve. Kolegu Roland Beqiraj do të na mësoj, do na tregojë në këtë moment se sa persona janë në seancën e sotme dhe sigurisht detaje rreth hetimit për këtë grup kriminal. Roland, të përshëndes, sa të arrestuar janë sot në gjykatën e Korçës për të njohur me masën e sigurisë? Janë 25 persona që duhet të njihen me masat e sigurisë që disa janë marrë në mungesë, disa janë marrë përpara se të kryeshin arrestimet, ndalimet e tyre, dhe prej orës 11 kanë filluar të jepen masat e sigurisë për personat e parë që janë paraqitur përpara togave të zeza. Të gjitha masat e sigurisë do të përfundojnë ditën e sotme. Të ndaluarit me që burgu i Drenovës kishte mbi ngarkes, kanë qenë në burgun e Peqinit dhe udhëtimi i tyre drejt gjykatës Korçës ka filluar prej orës 4 të mëngjesit ditën e sotme. Dhe kështu që do të ketë edhe një stërgjatje teme të këtyre seancave, pasi procedura, kodi procedurës penale, e parashikon që masat e sigurisë janë individuale, nuk jepe në grupë dhe të gjithë personat një nga një duhet paraqiten për para trupit gjykus. Gjithsesi janë dhënë 4 masat e para të sigurisë, të 4 masat e sigurisë janë arrest me burg për veprën penale të shpërndarjes dhe prodhimit të lëndëve narkotike. Blen të përmëndet fakti se ky mega operacion ku morën pjesë dhe trupat e FNSH-s dhe Shqiponia, për para 2 ditve përfshiu pothuaj se të gjithë informacionën që kishte grumbullu policia për shpërndarësit e vegjër të lëndëve narkotike dhe kryesisht, prandaj u quajt dhe Tempulli, kryesisht që ishin pranë lokaleve që ndodheshin në afërsi të objekteve shkollore dhe ky operacion në Korçë u krye nga drejtoria e policisë Korçës pikërisht pra për të frenuar këtë fenomen që ka qenë i përhapur duhet të thënë. Pra, në gjykatën e shkallës parë në Korçë janë vendosur 4 masa sigurie, pritet të jepen dhe 20 tjera në seanca që do të vazhdojnë deri në orët e vona ndoshta të ditës sotme, pasi duhet përmendet edhe fakti se përfundon ai afati i ndalimit dhe duhet me patjetër sot njihen të gjithë me duhet ju bëhet të gjithëve vlerësimi masës sigurisë. Ndërkohë nuk ka ndryshim në akuzat, të gjithë do të përballen me akuzën e shpërndarjes lëndëve narkotike. Disa janë siguruar informacionet nga shërbimet e inteligencës policisë, janë përfshirë në përgjimet ndryshme ambientale, në përgjimet telefonike, madje duhet të themi edhe faktin se disa, pjesa me madhe e tyre do të thoshe, janë kryer dhe arrestime flagrantë pasi ju janë kapur dozat e lëndëve narkotike të përgatitura gati për shitje. Këto janë të dhënat e para, lista e mërore është e papunë. Roland, unë të falenderoj për informacionet që përcolle sa i përket edhe zhvillimit të seancës gjyqësore për këto të arrestuar, por sigurisht edhe hetimet që vijnë. Faleminderit. Lasim për turizmin, Eurostat konfirmon shifrat rekord në sektorin e turizmit gjatë gjysmës së parë të këtij viti. Të dhënat e Institutit Europian të Statistikave tregojnë se në 6 muaj Shqipëria kishte rritjen më të madhe vjetore në Europë për qëndrimet e turistëve me 44.1% krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit të shkuar. Sipas Eurostat, turistët shpenzuan gjatë kësaj periudhe një shifër rekord prej 1.5 miliard euro. Në 6 muajt e parë të vitit, Shqipëria ka regjistruar shifrat më të larta për sektorin e turizmit duke shënuar një rekord.
Të dhënat e zyrës statistikore europiane tregojnë se nga janari deri në fund të qershorit, vendi ynë ka shënuar rritjen më të fortë për sa i takon net qëndrimeve në strukturat akomoduese, me 44.1% më shumë krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit 2020. Shqipëria renditet e para në Europë e ndjekur nga Qipro dhe Malizi. Sipas Eurostat, net qëndrimet në total nga janari në qershor kanë arritur 1.7 milion, ku 64% e tyre ishin nga turistë të huaj. Rritja krahasuar me vitin e shkuar ka pasur gjatë periudhe edhe të shpenzimeve të turistëve në vendin tonë. Kështu në gjysmën e parë të vitit, turistët shpenzuan një shifër rekord për 1.55 miliard euro. Eurostat i referohet të dhënave për net qëndrimet edhe shpenzime deri në fund të qershorit, pa përfshirë këtu shifrat e muajve korrik dhe gusht të kulmit të sezonit turistik, ku për herë të parë Shqipëria ka përjetuar fluksin më të madh në histori me 7.1 milion vizitorë. Kemi në Balkan Update në ABC News, unë jam Dinda Karadak. ABC News zbar dokumentin me propozimet që Bashkimi Evropian ofroi për dialogun Kosovë-Serbi në takimin e të enjtës në Bruxelles. Disa nga pikat e këtij drafti lidhen me krijimin e asociacionit, kushti që të dy vendet nuk duhet të ndërhyjnë në çështjet e brendshme të njëra tjetrës, apo edhe mbrojtjen e institucioneve serbe, fetare serbe në Kosovë. Pasi Bashkimi Evropian konfirmoi se kishte ofruar një propozim mbi zbatimin e marrëveshjes së normalizimit të marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë, ABC News ka arritur të mësojë edhe pikat e këtij propozimi, një propozim ky i pranuar nga presidenti serb Aleksandar Vučić, por i refuzuar nga kryeministri i Kosovës Albin Kurti. Dokumenti i propozuar nga Bashkimi Evropian kërkon që pika e parë që duhet zbatuar është themelimi i asociacionit të komunave me shumicë serbe apo i njohur ndryshe vetë menaxhimi për serbët e Kosovës. Sekuencimi apo renditja e pikave që duhet zbatohen të parat ishte ajo për të cilën Kurti, edhe pse e pranoi dhe konfirmoi marrëveshjen e orit, refuzoi dokumentin e propozuar nga Bashkimi Evropian. Kryeministri Kurti tashmë ka ndryshuar mendje duke thënë se duhet njohje nga Serbia dhe më pas vetë menaxhimi serbëve apo asociacioni. Krijimi i instrumentit të vetë menaxhimit për serbët, njohja dokumentave të ndërsjellë dhe simboleve kombëtare, shpërbërja e strukturave të administruara nga Serbia në Kosovë dhe tranzicioni i tyre në instrumentin e vetë menaxhimit, si dhe nisja e negociatave për marrëveshje ligjërisht të obligueshme, ishin vetëm disa nga pikat e propozimit të Bashkimit Evropian. Në këtë propozim theksoi edhe fakti se Serbia dhe Kosova nuk do të ndërhynin në çështjet e brendshme të njëra tjetrës, si dhe se Beogradi nuk do të kundërshtonte anëtarësimin e Kosovës në çfarëdo organizate ndërkombëtare. Propozimi i Brukselit përfshinte edhe formalizimin e statusit për Kishën Ortodokse Serbe në Kosovë, si dhe mbrojtjen e vendeve fetare dhe trashëgiminisë kulturore serbe në këtë vend. Në dokument parashihet edhe krijimi i grupeve të ndara të punës të drejtuar nga Bashkimi Evropian për implementimin e veprimeve të përmendura në pikën 6 të marrëveshjes, që nënkupton bashkëpunim në fushën e ekonomisë, shkencës, teknologjisë, sportit e të tjerë. Ky propozim i Brukselit përfshinte edhe organizim të një konference të donatorëve për projekte të përbashkëta me spalve. Trajneri i kombëtare Silvinho ishte i ftuar televiziv i kryeministrit Edi Rama së bashku me dy ndihmësit e tij. Braziliani tha se ishte shumë i lumtur pas fitores me Polonin dhe se mikpritja shqiptare është e pabesueshme. Nuk ndodh shpesh të jesh në pozicion të tillë. Trajneri i kombëtare shqiptare Silvinho u ndodh në një studio televizive me kryeministrin Edi Rama pasi paranoi ftesën e këtij të fundit, ndërsa ishte bashkë me ndihmësit e tij Zabaleta e Doriva. Si mikpritës, Rama i pyeti se si ndihen pas ndeshjes me Polonin. Jemi ende disi të lodhur, apo jo, Djema? Gjithsesi jemi të lumtur. Pam një stadium të mrekullueshëm dhe lojtarët tanë ishin protagonistë të vërtet dhe dhanë shpirtin në fush. Ja vlejti lodhja, një mbrëmje e paharrueshme. Silvinho tregoi se cila ishte një nga arsyet kryesore që e bëri të zgjidhte në Shqipërinë. Io penso edhe che e quando mi è arrivato una invitazione. Unë mendoj edhe që kur më erdhi një ftesë për darkë me presidentin e federatës,
Gjëja e parë është që folëm italisht. Unë kisha pasur tani më një përvojë tek Interi dhe flisja italisht. Pas kësaj nisa të shihja lojtarët shqiptar që qarkullonin. Pash që flisnin anglisht, spanjisht, italisht. Unë jam një njerëz që komunikoj dhe mendova që aty do të mund të komunikoja me të gjithë futbollistët pa përkthyes, edhe në federat me presidentin. Aty pata shtys të madhe. Pastaj pas darkës, pasi pash federatën u afrova edhe më shumë. Dhe vërtet nuk pata më dyshim. Fola me Dorivan, Paolo pranoi, për të ishte shumë mirë dhe pas kësaj ishte e lehtë. Non aveva dubbio. Parlato con Doriva, Paolo accettato per lui benissimo. È stata facile dopo di quello lì. A kishte dëgjuar për Shqipërinë më përpara se sa të merrte kombëtaren? Io la prima volta 2014. Për Shqipërin kam dëgjuar për herë të parë në vitin 2014 me Manaj kur e stërvita tek Inter. Ai ishte shumë i ri, 18 vjeç. Lui era giovane, 18 anni mi sembra. Kryeministri e pyeti se si ndihet Silvino dhe stafi i tij në Shqipëri. Senti bene. Si senti bene io capito. Come in Brasile o come in Argentina? Con Brasile. No, voi ndihem mirë, me të vërtet mirë. Ndihem si në Brazil. E kam mësuar më njëherë se si jeni ju shqiptarët me miq. Ti je miku, ti duhet të ushqehesh, madje të ushqehesh mirë dhe i zoti i shtëpisë duhet të bëj gjithçka për ty. E jashtëzakonshme. Donjëherë thua me vete që nuk mund të jetë kështu, por është pikërisht kështu. Tirana është e bukur, ushqimi mjaft i mirë, peshku shumë i freskët. Për mua gjëja më e rëndësishme dhe që i afrohet pak brazilianëve është që miqësia krijohet shpejt. Però si avvicina nel senso velocemente noi siamo amici. Mirë, kemi ardhur në fund të Shqipërisë sot. Më tepër ju ftoj të klikoni në webin ton abcnews.al për gjetur informacionet e zhvillimeve më kryesore. Gjithashtu ju mund të ndiqni edhe nëpërmjet valvet e radios në frekuencën 105 FM. Takojmë sërish bashkë në orën 12 në edicionin e mesditës.